Komisionerët e Partisë Demokratike janë detyrë, vazhdojnë me kënë detyrë, ka probleme me infrastrukturën që nuk është në dorën e tyre, të plotësohen kushtet, Partia Demokratike din të zgjidhë problemet e veta, do të zgjidhin nesër mbrapa, sot Shkodranit do të jenë bashkë për Shkodrën dhe Partia Demokratike do të di, antarët e Partisë Demokratike do të din të votojnë sot. Të kemi votim sa më të qetë dhe të japim mesazhe se Shkodra është e kulturës dhe e paqes. Është drejt kushtetuese që duhet me do e mos ta shfrytëzoj çdo qytetar. Mendoj se ora ndryshimit ka ardhur, qytetarët kanë pa gjatë këtyne ditëve, unë i kam marrë mesazhet e mbështetjes, kështu që i ftoj për votim. Të votojmë për numrin 1, të votojmë për ndryshimin, të votojmë Partinë Demokratike. Koha nuk është e përshtatshme sot, siç e shikoni është ditë shi, po pjesëmarrje ka. Jemi duke organizuar dhe me njerëzit, me transportet, me gjërat që njerëzit marrin pjesë masivisht të votojnë. Profshit, faleminderit. Qytetarët e Lushnjës kanë pas kohën e duhur në dispozicion për të vlerësuar alternativën e duhur për Lushnjën që ne duam. Dhe un kam një mesazh për ta, merrni disa minuta nga dita juaj e pushimit, votoni me përgjegjësi qytetaresh. Ju ftoj të dalin të votojnë. Votojnë si njerëz të lirë, votojnë për familjet e tyre, për fëmijët e tyre, për të ardhmen e këtij qyteti. Votojnë që të japim fund marrjes peng qytetit Durrësit dhe bashkinë t'ia rikthejmë Durrësit, qytetarëve të Durrësit. Faleminderit. Besoj që skelet janë konstatuar para zgjedhjeve se Partia Socialiste besoj nuk i lënë momentet e fundit. Partia Socialiste dje ka shpërndarë ndihmë ekonomike, duke thënë që ditë shtunë ditë pushimi, duke dhënë militantëve lek për këto zgjedhje. Cilat janë fshatat ku janë shpërndarë lek sipas jush? Të gjithë komunat nga Slova, nga Arësi, nga Arësi, Slova, Luznia dhe Maqedara. Fakte për konkrete kemi bërë denoncimin SPAK, ditën të vijim të jetë çdo gjë transparente. Faleminderit.